Ne e njësim pa unë burko me shtypin e ditës, shojnë fidimisht të cilët janë tituit kërësor të gazetës Panorama. Skema e pensioneve shtesa për gjdo vit pune pas pensionit, masa e re e përfitimit. Kontrata për gjdo vit pune pas i kanë bushur moshën e daljes në pension, pensionistët përfitojnë një shtes prej 6% ose 0.5% për gjdo muaj pune. Për të markë këtë shtes, i vetëmi kusht që duhet përmbushin është që gjatë janë në punë, të marrin vetëm pagën dhe jo pensionin. Në momentin e shkëputjes së kontratës, aplikohet edhe shtesa mbi masën e përsektuar të pensionit. Ata trajtojnë si qdoj punësuar tjetër duke derdhur veç pagës edhe detyrimet e sigurimeve shëqërore e shëndetsore. Në faqen 10, gjeni skemen e plot. Një sesioni i ri parlamentar për kërkon votat për amnistin, opozita paralejmron protest dhe blokim të seancës plenare debatet në grupin e partiz demokratike ose bëhe thirje partive. Duhet konsensus për reformën elektorale, në faqen 2 deri në faqen 4. Ambasadori i Shëbave e rëzoj senati presidenti Biden rikandidon Kostelanchik. Dosja beqe i shko në spak me makinen e kurtulejt i hetuar për abuzim. Përvjetori jetet madhit Kadri Roshi për mes një dokumentari. Apsira opinion në Gazetën Panorama, puna nga Edison Ypi në faqen 23. Agron Hajimali, po në faqen 23, kush mund të drejtoj përkos bashkin Himar? Ndue dedaj në faqen 22, opinion i fundit, krojet e skënderbeut dhe turizmit. Ndërkos, sot bashkëngjitur me Gazetën Panorama, dhëtë gjeni dhe suplementin Panorama Plus pa kosto ekstra titulli kryesor i Panorama Plus, emrat e njohur që u tërhoqën nga Big Brother, ku që janë vipat surpriz, lufta eftot mes Arbanës e Luanës. Panorama Plus, Luis Eili në provat e fundit para se të bëhet baba, shëtitja dhe akulore me vogullushi në blok, stili hard rock i bletë quqit. Personaj, lidhja e re e Prins Lekës, Zemron Elian, dali në pa konfliktet. Këto ishin tituit kryesor Gazetës Panorama dhe suplementit Panorama Plus, që e gjeni bashkën gjitur me Gazetën Panorama ditës Sotme, pa kosto ekstra. Ne do të qëkojmë dhe një dhe një tjetër Gazetën Përdiqme dhe Gazeta Shqiptare, shojmë se cilët janë tituit kryesor të saj për ditën e sotme. Birnë Ekspertët kunder ku vendi e një spunën me bastet dhe zonat e mbrojtura. Parlamenti i drejt së lojrave të fatit i njërohen specialistët. Kuvendi do të një sesionin e ri parlamentar me fokus të kligje dhe rejat propozuara nga shumica socialiste, liberalizohen investimet në zonat e mbrojtura. Shtëpia e bardh konfirmon Kostelan për ambasador të shëbas në Shqipri, pritet miratimi i Senatit, ka shërbjur në ambasadën Amerikanë në Shqipri në fillim të videve 90 ndodhjetë. Senati e ktheu pas të kalimit të afatit. Ish deputeti arsye dhe përqarjes opozitës janë në fuqi, zogaj. Bashkimi nuk ndodhë përsa ko ka kushte, në faqen 3. Berisha në arrest shtëpia Kuzë Ramës arrestoj 38.000 shqiptarë brënda një viti, sa po mori pushtetin një zhjuën dhe monët e etërve të ti gjelatë. Hetimi e ekzekutimi i Gëzim Sinomatit, makina tip BMW e autorve dhe targat ishim vjedhur në Shkoder. Në gjarja u kalzua nga ish bashketu e sija për dhun e përndjekje 68 vjeqari vdes brënda gjukatës të tiranës. Dosier nga fatos Veliu Hasan Luqi, që ndodhi me njëri e sigurimit kur Gjevdet Mustafa zbarkoj në divjak. Nga Halil Rama, Balkani, si arene e geopolitikës në fokusin e pano halkosë. Hapsira opinion, dritan Hila shkruan historia e bedrijeve, mbarimeve e soseve. Ndërko opinioni tjetër në Gazetën Shqiptare ditës sot me vjen nga Lutfi Dervishi në faqen 19, këta vjedhin edhe prokurorin. Këto ishin titujt kryesor të Gazetës Shqiptare për ditë në sotme, me në do të shkojmë dhe një të një tjetër e për ditë të Gazeta Telegraf, shojmë se cilët janë titujt kryesor të saj për ditë në sotme. Bejlerët e bashkive falin mira hektar tok për të pasuruar Republikën e oligarkve. Pas investitorve strategjik të cilët glabruan pjesën më të bukur të bregdeti duke imbushur me vila dhe resorte, stafetën për të pasuruar nga toga e shqiptarve kanë marë oligarkët e bashkive. Në 12 muaj bashkit njoftua 110 procedurat të dhënjes me qera të mira hektarve tok të pasurive publike në favor të privatit për të ndërtuar parqe që do prodhojnë energji, bëjtina, por as gjën nuk kujtohet dhe as njër nuk kujtohet për fabrika mishit dhe punishte për blektorin. Ja si u shkel konkurenca duke umiratuar vendimet për mes votimit nga këshidat bashkjak. Nuk mund të kini dit të alfabetit si fest komtare pa atë Gjergj fishtën, analiz nga Frank Shkreli ish drejtori voas. Pa drejsi të hipokrizis njërzore, do të quen dhe vetë fishta tirana zyrtare, politike dhe akademike, në njoftim nuk përmend as një emër si atë Gjergj Fishta, mitat Frashri, Ndre Mjeda, Prashevi Qirjazi, Topuli, Gurakuqi apo pjestartë të tjerë si protagonist të kësaj arritje historike. Si e kujtojnë, dritëroa golin, shkrimtarin, Ali Aslani. takimi kimi parë me Ali Aslanin nga mbledhjet në klubin e lidhjes shkrimtarve dhe artistve në mjediset e ndërtesës së teatrit komtar. Bisedat me shkrimtarve të shquar dhe prijetimet për shkrimet e agollit lidhur me traditën letrare të haruar dhe atyre pas lanqë. Ja të pathonat për librin e dëshuris Vidi Vidi Pëllumbesh me ishtë sekretarin e Ismail Qemalit. Sociale KLP refuzon hetimin administrativ për prokurorin që mbajti peng dhe i sekuestroj pa isje dhe punës gazetari Telton Qyno. Shëba me Gonigëd ka dhenë përshtator informacione sekrete FBIS. Mie ku në familje ja pes mënyra si të mund njëse mundjet e zemrës nga ushimet e duhura, aktiviteti fizik dhe lidhjet shëqërore. Studi miri, javetit që kanë arat dhe frutat e thata për diabeti. Mozaikë dhe kultur në portin e Durësit, shteti paraleli legal, ka vjedhur 30 milion euro. Agim Rapaj, shpëtimi bujësis kërkondima për fermerët. Jetë që i kësh me parat publike, ja si përfitojnë 50 milion euro tender. Dedin Suli, 61 vjetori i baletit Halili dhe Hajria, shënoj e pokën e re. Kristaq Laka, 80 vjetori rënje sëmsuesi të popullit të raci Qiringi. Vladimir Duraj, historia e stërmasit nga Skrapari, gjysëm kilogram vaj, 5 vjetë burg. Apsira opinion dhe komend Fatos Kongoli, shkrimtari i personajëve, Irena Toqi. Gjithka po jepet me koncesion nga hyqmet zane, faqen 8. Titu i të tjerët gazetës Telegraf, Kryeministri Rama, viti 2023, ishte i jersë zakonëshëm për turizmi në Shqipëri, të ardhurat prej ti, i kaluan 3 miliard e euro. Peshka qenët e fondeve, qeveria u dha 55 milion e euro, po hajdutet e porteve vlorë, sarandë, shëngjin, durës, i raportuan si humbje. Titu i fundit nga Gazeta Telegraf për ditë në sot denoncimi për gjimet e Sky e Nkro dhe Matrix në zjerin emrat e vetingut parlamentit dhe zyrtarve në pastrim parash e investime. To ishin tituit kryesor të Gazetës Telegraf për ditë në sot me në do të shkëm dhe një të një tjetër e përdiqme dhe Gazeta Fjalla shojmë se cilët janë të idut kërësor të saj në sotme. Rama Basha testojnë veten për 84 vota. Prove e parë nëse mazhoranca socialiste do të siguroj shumit së të cilësuar është këtë të hënë me ligjin për amnistin penale. Nga kjo amnisti përfitojnë 700 të dënuar, por për të miratuar kërkon 84 vota. Majorancës i nevojitën të pak të njështë vota nga opozita a është një shenjë që do kalohet edhe kodi zjedhor me marveshje në Rama Basha, faqen 2, gjeni materialin e zjeruar. Reagimi opozita rivalizon me veten bardhi kunder bashës, faqen 3. Suplementi kultur, Michael Jackson, mbreti i popit, që fitoj 8 shmime për një album me 7 këngë, nga Leonard Vejzi. Tragikja në tragedin hamletit të Shakespeare-it nga Fatlu Meholi në faqen 9 dhe në faqen 12. Analiza nga Frokqupi, Zarathustra foli, por tha tjetër gjë. Qeveria Rama, presidenti Begaj, dekreto ndryshimet në qeveri. Pse dali në rrugë gjithë një e më shumë fermer e Europian? Faqen 5. Këto ishin titujt kryesor gazetës fjalla për ditën e sotme, ne do të vjojmë të një me i tjetër të për ditëshme, me gazetën Dita shojmë se cilët janë tjetët kresor të saj. Spurdhjakët, letër e hapur për fëmijët e familjeve politike dhe maskarejnë të tjerë. Jeta e sot me prej shejk është vejgjel që karakterizohet nga luksi dhe mburja shfrenuar. Si arritëm nga ish bloku në mjerimin e sotë moral të familjeve që i hipin shtetit në qafë, e rjepin atët deri në palc dhe ky quet për më tepër zotësi, dëngjarje. Njëra vite më parë dhe tjetra mira kilometra larg me një familje gjermane pachet 2 dhe 3. Gjithë jetën sportiv, ndajet papritur nga jeta si përmarsi shqiptar, tragedia i pushoj zemra në moshën 52 vjeqare, kush ishte mjeshtri i teknologjisë që vdijqë dje 2 ditë më parë në takimin me ramën. Betë fjalë për dritan me zinin si rindroj jetë dy ditë më parë. Deputeti që bleu me 800 euro në palatin më të shtrejnë të tiranës, Faksimili Gazetari Njohur publikon dokumentin kush është ish ministri që akuzohet për pastrim parash dhe loja me pronat në Tiran. Faqen 4. Tituj të tjertë gazetës Dita, 5 gabimet ushtarake që vendosën fatin e një lufte. Histori që fare vendosi fatin e luftës së dytë, një analizë për të kuptuar si dhe pse përfundoj konflikti i fundit botror. Shëndeti ushimi pas për zakon të përveshkat e kockat, bishtat e qërshive, faqen 20 për diabetin dhe sëmundit e zemrës dy medikamente. Pse të rathtojnë burrat në emigrim nga doktora Dem Hargi në faqen 20, këshilla për ata që u delgjuminatën si të akurojmë në faqen 21. Këto ishin tituit kryesor të gazetës dita për ditën e sotme, ne do të vjojmë të një me i tjetër të përdishme me gazetën sot, shojmë se cilët janë tituit kryesor të saj. Begaj dekreton emërimin e gongje si Minister të ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit. Këshiltari i Kryeministrit të regon se kush do jetë pasu e si i velijajt në bashkin e tiranës. Zbardhen edhe tre emrat që synojnë drejtimin e pësës, japs posti që mund të marrë rama. Spartak Njela e Dirama Qau, kur spakla la në arest shtëpje Berishën, saliu do lërgojnë nga politika dhe ka zero mundësi për të shpëtuar drejtsis të korruptuarit i presin dit të vështira. Romeo Karaz bardhë pra paskena dhe forta, ambasadori i Shëbas së sparkon shumë shpejt në Tiran, jash keljet ligjore që do të fundosin saliberishën dhe lajmi bombastik që e preti lirmetën dhe krye madhin. Fatmir Mediu së bardhë sekretet e telefonatës misterioze me shkëllzen Berishën ditën e gërdecit dhe tregon fushin e huaj që mund të fshiet pas shpërthimit që shkaktoj 26 të vrare e qindrat plagosur. FBI ka në duar filmime dhe përgjime për Megonigl dhe Ramën, një atë meri që e përret kërë Ministrin Shqiptar më 16 shkurt. Si spak do të marë dosjen e plot të isha gjendit të FBI-s nga Shëba, Robert Papa zbardë raportin. Papa, jasje justifikojnë avokatet mbrojtës korupcionin e Megonigl në dosjen Shqiptare, makthi Ramës vazhdonë. Dalje e lullëzim bashës alarmon qiftin Berisha Bardhi dhe mediat prantyre, për dhe zyrtare i tregon vjetë e kuqe qëtës anti-amerikane, bështetja e spak dhe distancimin nga krye foltoristi të pa negociueshme, plas debati. Skandali i adështimi i lindës a akshit me krimin e qëndrës qeveritare operacionalet sigurisë kibernetike, si e hodhon në ejer hakerat investimin me lekët e taksapaguesve shqiptar për teknologjin më të mirë. Saimir Dauti, komtarja, nuk është rastësi, por një realiteti prekshëm. Apsira komend dhe analiz helikopteri urgjensës si urbanët Sarand Delvin. Do të kemi luft të tret botrore apo revolucion socialist të përbotëshëm nga Yli Meqe. Artan Nati shkruan miti i liderit të fort në Shqipri. Zhvillimet nga rajoni dhe bota, mediat serbe japin alarmin, si po e para Amerikanët Vucicin për Kosovën, që të mos luaj me zjarin, ja plani i shëbave që në fund Beogradit një Prishtinën e pavarur. Mira trupa britanike do të zbarkojnë Ukrajin, vendimi i rishi sunak në zjerë jashtë kontrolit Vladimir Putin. Moska kërseron hap të azi Londrën, jap se lufta me zdy shteteve është vetëm një hap largë. Deti i kuqë për shëndrojt në detin e gjakut, Shëba dhe Britania i shpalin luftë rebelve huthi, Rusia dhe Turqia rështojnë kraj Iranit, hynë në loje dhe bëhe, ja delje e zezë europiane që refuzon përfshjet. Titulli fundit nga gazeta Sot, bota me syt nga Tajvani, u kineze në gati shmëri, shëba po përgatitet për skenarin e maktit, japse zjedhjet e ishullit janë shansi arti dragojt, zbardet plani i zijin pingë. Këto ishin titujt kryesor të gazetës sot për ditën e sotme. Ne do të shkëm të një të një gazete për javshme të gazeta nacional për të parëse cilët janë titujt kryesor të saj për këtë javë. A ka një marveshje të fshet greko-turke serbe për zhdukje në kombit shqiptar, bised me gjuhëtarin, filozofin dhe shkrimtarin Albert Nikola Bruxell. Uran Butka, ju të regojnë bjetesën në diktatur dhe zhgënjimin nga demokracia flet politikani, historiani dhe shkrimtari doktor Uran Butka në 85 vjetorin e lindjes. Poezia është e ndikuar nga një sër fenomenesh letrare dhe sociologike. Poezia e Asia Mulgecit si një riportëriti e saj në përmjet variantit GEG nga Muj Buç Papaj. Editorial, zgjidhja e mos marveshjeve Kosovë-Serbi një qështje sigurie për rajonin dhe Europën nga presidenti Republikës Bajram Begaj. Libri Qeverisja e Shqipëris gjatë luftës së dytë botërore 1939-1924 nga Jusuf Bujovi. Akademik Valter Memisha, një personaliteti shuar i gjusis shqiptare nga Feti Zeneli. Edhe njerë për jurit letrare nga Rudolf Marku. Ndajet nga jeta poeti dhe studiuesi i mirë njohur, doktor Bardyl Malici, pedagog i filialit universitartë Sarandës. Profesor doktor Luan Përgjita, mërë qmimin e historianit vitit 2023 për librin Fortesat e Drinit në shekuit 4-6 nga Gazeta Nacional. Tre libra me epigram bashkohore të viron konës nga Fran Gjoka. Këngtari njërë arif dusha i po ka realizuar kangë kushtuar Fatime Sokolit. Në brendësi, poem nga Walt Whiteman, përktheu u këbut shpapaj. Poezi nga Laura Garavalja, Shqiproja Nila Dahriu. Flet për nacional, poeti Amerikan Michael Lee Johnson intervistoj Irma Kurti. Poezi nga Mirash Martinovic, një material nga Qazim Muja. Sonetin poezin shqiptare nga profesor doktor Milazim Krasnici. Flutura e djetorit dhe tregimet të tjerë nga Konstantin Dhamo. Sporteli nëmër 0, tregim satirik nga Dem Nimani. Këto ishin tirit kresor të gazetës nacional për këtë javë. Ne do të shkojmë dani të një tjetër gazete për javëshme të kushtrim brezash. Shojmë se cilët janë tirit kresor të saj. Tiranë sukseset dhe vitit 2023 frimëzim për arritje edhe më të mëdha. 11 janar 1926, shpalja e Republikës nga Bernard Zotaj, mjeshtëri mafë. Ka jo karafili, heroj popullit, legjendat nuk vdesin, nga mina e qirici. Një vizit të Akademia Shari, 80 vjetë brigada e 4 sulmuese veteran e pasardhës festojnë nga Andrea Shtika. Përmeti qyteti simboli në gjarjeve të mdha historike. Ledzo dhe mbajshënim tregojnë veteranët, alo, me 4 janar nga ilmi qazimi. Replik nga Delvina për Zotin Fitim Qaushi nga Ilirian Hadjiu. Njësit i që theu zyren e fashizmit në astet të tropojës nga Riza Qelaj. Se fula Malshova ata që shkruajten dhe shkruajnë për lanç, herojnët dhe të shmorët e adheut. Përvjetori Lindjes, Gani Alem Gjondedaj lanqin në Libra Këngë dhe filma monografi për konferensën e Bujanit nga Ibrahim Hajdar Mataj në faqen 12. Këto ishin tituit kryesor për këtë javë të gazetës Kushtrim Brezash. Ne do të shkojmë dani të një tjetër gazet e për javëshme të Ex Libris. Marzia i Dom Dosnikaj të romani i pari shkruar në Shqip nga Andreas Dushi. Adheu Lakuriq i Trifon Gjajgjikës e se nga Gjevair Leshi. Si të shkruash skenar original ose të frimzuar nga romani nga Gani Mehmetaj. Shënime mbi librat, fushia sugestionuese, binse dhe purifikojnëse e një romani, nga Petro Zhej. Romani Vito i Bashkim Hoxhës, Alegoria si pjesë e strukturës romaneske nga Gim Bajrami. Kolana me shtatë vëllime teatri, kjo loj ma se botimet i idartë. Plum kula, kul e lartë e humorit shqiptar nga Josif Papagjoni. Shtëpia të Selvia i Anisa Markarian botimet qabei si të ishte ledzimi i abetares nga Enver Morina. Albumi i thashe themeve i Stefan Qepalikut, një roman në pentagram nga Tefto 174 vite nga Lindja e Mihaj Emineskut, Mineskut, përgatiti dhe përktheu nga originali rumanisht Luan Topqiu. Virginia Ulf, arti i biografis, përktheu Granit Zela. Bibliotek Anakov, Gloria in Excelis Deo. Neviana Shej, pran heshtjes, Lektasi Grabjani Raskodrave. Jack London, zhdukja e Markus O'Brienit, Mihaj Eminescu, 14 poezi. Në rasti e në 128 vjetorit e lindjes, Jack London, përgatit i Ernest Nasto. Urime për motmotin 2024 nga Enver Kushi. Botohet në arabisht romani, valsi lumë turisi, shkrimtarit, ylljet, Alicka, faqen 19. Këto ishin të tyrit kresor të ex-libris për këtë javë. Ne do të shkojmë të një të gazeta më e madhe sportive në vend Panorama Sport. Shojmë se cilët janë titujt kresor të saj për ditë në sotme. Shehi skukës i duhet të ndim e mundim të utën. Probleme në sulm për partizanin pas mbas dhe bin stukës nuk e ja dela skeko. Trajneri Gjuliano nuk është në formë, por asë një justifikim sot. Faqen 5. Tirana është makëthi Dinamos për mbysje spektakulare në derbi. Mehmeti rezikon stolin bërë dhe blut fituan edhe pse ishi në disavantasht të dy gollove në pjesën e parë. Ndeshja përfundoj me rezultatin 3-2 në favor të krye qytetasve. Bar dhe blu, një ndeshje e luajtur në stadiumin Nikodovana të Dursit. Materialin e plot e gjeni në faqen 23. Speciale duat visi turist, intervista e Beckenbauerit para 33 vitesh në Tiran. Jave në nëndësëm dhjetë e Superligës, Ligës, dje u luet Dinamo Tirana me e cila përfundoj rezultatin 2-3, Egnatia Skander B luet sot, Partizani të Uta gjitha shunorën 17, të djelen Laci Erzeni dhe Vlasnia Kuksi. Me Skander Sulmuesi unë, sulmu e në spital Tetova, Tova, Egnatia e nisë me fitore. Vëzhgimi lojtar trajner rajner dhe ishujet të komtare sot është përndar në gjithë botën, nga Kina në Uzbekistan, Shqiptarët bëjnë namin. Shkodranët vlaznia thirje për poker kunder kuksit. Zhvillimet nga bota, mila në Roma, Pioli, do reagim, murinjo shkarkohet në sehumbet. Qelhan oglu 1282 pasime, inzagi presion monzës. Juventus zgjohet sunmi, milike e ildës golla për titullin. Bundesliga, Bayern i rinis me fitore, kejnë kërcenon levën. Superkupa Barazi Total e Ksavi Anceloti gati për trofeon. Këto ishin në tiryt kresor të gazetës më të madhe sportive në vend. Panorama Sport, ne do të shkojmë tani edhe njëherë të tiryt kresor të gazetës Panorama, shojmë se qëfar shkruhet sot në gazetën Panorama. Skema e pensioneve shtesa për shdo vitë pune pas pensionit masa e përfitimit kontrata për shdo vit pune, pasi kanë mbushur moshën e daljes në pension, pensionistët përfitojnë një shtes prej 6% ose 0.5% për shdo muaj pun. Për të marrë këtë shtes i vetëmi kusht që duhet për mbushin është që gjatë kohës janë në pun, të marrin vetëm pagën dhe jo pensionin. Në momentin e shkëputjes e kontratës, aplikohet edhe shtesa në bimasën e përsektuar pensionit. Ata trajtojnë si qdoj punësuar tjetër duke derdhur veç pagës edhe detyrimet e sigurimeve shëqërore e shëndetsore faqen 10 gjeni skemën e plot. Debatet në grupin e partiz demokratike, ose bëhe thirje partive, duhet konsensus për reformën elektorale. Nis sesioni i ri parlamentar pësë kërkon votat për amnistin, obozita paralejmron protest dhe blokim të sansës plenare. Facet 2 dhe 4. Ambasadori i Shëba e rëzoj Senati, presidenti Biden rikandidon Kostelanchik. Facen 5. Dosja beqa i shkonë në spak me makinën e kur i jetuar për abuzim. Përvjetori, jetet madhit Kadri Roshi për mes një dokumentari, faqen 11. mdhjet. Apsira, opinion nga zedhen panorama ditës sot me puna, nga edhiso në ypi, faqen 23. Po në faqen 23, Agron Hajimali vjen me opinionin kush mund të drejtoj përkosisht bashkin Himar, Opinioni fundit vjen nga ndu e ed dedaj, krojet e skënderbeut dhe turizmit. Në faqen 22. Sot bashkë me gazetën Panorama do gjeni falas dhe suplementin Panorama Plus. Emrat e njohur që u tërhoqen nga Big Brother, kush që janë vipat surpriz, lufta eftot me Sarbanës e Luanës. Panorama Plus, Luiz e Eli në provat e fundit, para se të bëhet baba, shëtitje dhe akulore me vogullushin në blokë stili hard rock i bleqquqit. Personaj, lidhje e re e prins lekës, zemron e dalin pa konfliktet. Këto ishën të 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 kresur të gazetës Panorama, e gjeni në shdo pikë shqivjet gazetave në vend.